Qyteti historik i Antverpit është larkë fushbetejave në Ukrajin, por a i është i lidur me konfliktin për mes diamanteve ruse. Po thua se të gjitha diamantet e pa përpunuar atë importura në bashkimin evropian më bërin në Antverp. Një katërta e tyre zakonisht vinë nga Rusia. Ukrajina ka kërkuar prej kohësh vendosin e sankcioneve nda industrisë ruse të diamanteve, që si pas kjevit pondimon në financimin e makinerist luftarake të Moskës. Në qenët të vëmendjes është kompania e fuqishme e diamanteve Alrosa, e cila është pjesërisht në pronsi të qeveris ruse. Vitin e kaluar, Washingtoni dhe Londra vendosën sankcionen da importeve të diamanteve ruse, por i jo obëja disa liqvënës po bëjnë presion për të ndryshuar këtë. Uh, be... Sektori diamanteve në Antwerp në të kaluaran ka udhequr për pjeket kunder importimit të diamanteve nga zonat e luftës në Afrikë të ashtu quajturit diamante gjaku. Dhe është shumë e rëndësishme që Antwerpi të mbetet udheqes në përpjeket për të ndërprer importimin e diamanteve ruse, sepse edhe ato janë diamante gjaku, thot deputetja belge e Parlamentit Evropian, Kathleen Van Brempt. Por, industria e diamanteve në Antwerp argumenton se vendosja sankcioneve në da e sankcioneve nda industrisë ruse të diamanteve do të qonte në humbjen e mira vendeve të punës dhe thjesht do të eksporton të problemin. Nëse nuk shiten këtu, diamante të ruse do të shiten diku tjetër dhe do të mund të shiteshi në qenda trektare ku mungojnë ligjet kunder pastrimit të parave dhe ato kunder financimit të terorizmit. Në antëverb, ligjet për këto qështje janë ndërmëta ashprat në botë thot Tam Nes, zëdhënës i qendrës botërore të diamantit në Antverp. Edhe kujë bashkja kujë Antverpit është kunder ndalimit të importit të diamanteve ruse. Zyra ati nuk ju përgjish kërkesave të zërit Amerikës për intervist. Por, politikanët dhe udheheqësit e industrisë së diamanteve në Antverp janë dakord për nevojën e kryimit e një sistemi ndërkomtar për të gjurmuar diamante të ruse në anën tjetër të kufirit. Mediat thonë se bashkimi Evropian dhe vendet e tjera po diskutojnë bimënyren se si mund të funksionoj kjo. Një organizat hullum të beson se kjo është e mundur, por me disa përjashtime. Possible, ne mendojmë se është e mundur të kryot një organizat monitoruese, por kjo do të kërkonte koordinim të madhë dhe analiz teknike. Dhe pyetja është se kush do të duhet të jetë në bordin e saj dhe sa gjithë përfshirëse do të duhet të jetë. Eksiston reziku se eksportuesit e mëdhenj të diamantit mund të mos marrin pjesë në krijimin e një organizate të tillë, thot Philip Reiners, drejtori i shërbimit ndërkombëtar të informacionit të paqes. Zyra e deputetes Van Brempt ka gjurmuar eksportet ruse të diamanteve dhe mënyrat se si Moska po anashkalon sankcionet e shteteve të bashkuara dhe ato të vendeve të tjera. Por, Ligjvënësja Belgje e Parlamentit Europian ende beson se sankcionet e bëhes në da industrisë ruse të diamantit janë të rëndësishme së bashku me një sistem gjurmini të pagabuashëm për të ruajtur reputacionin e antverpit si një qender etike e diamantit.